Në amër të Allahut fillojmë për e ti ndihim, falu dhe zemë kërkojmë, për të lëvdatat të dërguarit e fundit, Muhamedit Alehi Salatu dhe Salam ja dërgojmë, familjes së ti, shogët të ti dhe gjithë atyre që e cimë rrugës së ti dhejri në ditën e gjukimit. Allahu i lartësuar, më e ti i kryoj njerëzit që tjetojnë në bashkësi, dhe të mos tjetojnë vetëm, sepse kanë nevoj për një i Dhe a i bëri lidhje të ndryshme të njerëzve në shëshri, se për çfarë i duhet njeriu. Dhe bëri lidhje të gjokt, bëri lidhje farefisnore, gjëra, Bëri lidhje miqësie, bëri lidhje tregtije, bëri lidhje martësore, edhe lidhje të ndryshme, varësisht se çka ka kon njeriu nevojë për tjetrin. Ka nevojë për tregti, me <coughs> polën tjetër ka lidhje tregtore, të bën shitje dhe blerje. Me atjetin për martesë lidhje martësore. në Ma tjetërin, lidhje me qësie, më që, me është e, me këmë ka lidhje me qësore, dhe kështu më rrasë të cilën lidhje. Dhe si cila për këtyre lidhjeve, i ka specifikat e veta, dhe i ka të veçantat e veta, e, normal që i ka dhe obligimet dhe dhe tyrat që dalin. Sepse këto lidhje duhet të ruhen. Sa Allahu në ka kryu tjetojmë bashkësi dhe tjetojmë duke e mbojtu një i tjetërin në lidhje. Dhe që do shkëputje e lidhjes në nënkupton e, një E, gjuna që i bëhet Allahu i lartësuar. Po kur jemi te lidhja bashkëtorë për çfarë do të flasim, Allah e bëri të veçantë. E bëri as i suaj, çka nuk e bëri as një lidhje tjetër, për dy arsye. Arsyeja e parë është se Allahu nuk la hapësirë mes dy bashkëtorëve. Do zero distancë bëri mes tyre dhe. Dhe arsyeja e dytë, Allahu e bëri kët akt, martesur, që s'ka më u kthy mbrapsht. Aktet e tjera, ë lidhet e tjera mundën më u korrigju. Mirë, po lidhe bashkërëture s'ka mundësi më, më, më u korrigju por arsysë se du më analizu mirë para se me hynë ta, kur rrimë ta, pas taj du të me vazhdo. E para, ta, para, para të është edhe, edhe e veçan. Allah i lartësuar në Kur'an thët, o min ajati hi, en lakum min enfusikum, e zëvajgjen li të skunu i leha, o gjaale bejnekum me vëddeten wa Allah i lartësuar të regëndhët prej fakteve të Allahut, argumenteve të Allahut sa është i platëfuqishëm dhe ka kryu gjithë shka është se ajnë nga ju kryoj bashërte që të gjeni prejje të ajo të dëthënë lidhja bashërtore një për qëllimit të saj është me gjetë prejje të bashërtet dhe bëri mes jush dashuri dhe mshirë do me thonë mes mes dy bashkëshortëve nuk bëni distancë Allah i lartësuar. Nuk e futet i kan tjetër. Po çka bëri? Bëri dashuri edhe bëri mëshirë. Do të thonë që ta duan bashkëshortët njëri tjetrin dhe jan të janë të mëshirshëm me njëri tjetrin. Sepse mundesh me bë pazar me dikon, edhe pa treguar mëshirë ndaj tij. Thjesht do të thonë, dakordoje për pazarin, e jep parën dhe e merr mallin. Edhe mos mund s'ka nevojë me pa kurrat, ëh. Me rëndësi është me mashtroni njëri tjetrin. E, o dhe o dhe një shok të me mundosh me pos ose një koleg të punës së shka, që nuk është patjetër me pos në këtë lidhje ose në këtë lidhje dashuri edhe mëshirë ndërsa në lidhje bashkëtorë është patjetër me pos dashuri edhe mëshirë për para, nuk ecë para nëse s'ka dashuri edhe s'ka mëshirë e këtë i bëri Allah do të thonë prikujt i, i marrën do të thonë kush burimi këtyre dyjave është te Allah i lartë sa më tepër që i përgjërum, përgjërumi Allah të lërësuar edhe i nështërumi ati aqë më te për Allahu lëshën mëshirë dhe lëshën dashuri mes mes bashërëve. Pastaj, pejamberi Alehi Salatu Salam për të reguar se kjo lidhje mes bashërëve <coughs> është qa që ngushtë sa që duhet mbadë në dhe që mes këtyre dëve edhe duhet ta lidhin këtëm në mëshirë dhe në dashuri, thot Peygambeli alayhi salatu sallam, ndër njerëzit më të lehtë, më të këshin ditën e gjykimit janë ata të cilë është një burr, i cili thot futet në sekretet e gruas së tij, dhe gruaja futet në sekretet e burrit ti, të tij, do të thonë s'ka i afrojnë njëri tjetrit deri në distancën zero. ose gruaja mos kosh ka fsheh për i burrit, po dhe burri s'ka ka fsheh për i gruas. Edhe don arrin deri këtu në tolerat, do më honë në distancën zero, edhe burri dhe i grusë, edhe gruen dhe i burit, edhe thot pastaj, del kë burri i botës, edhe i përhapë sekretet e grusë të jetë. Edhe i fletë sekretet e grusë. Këtu, Allah, këtu për jambira, lehi sëta samë, e ka përmenë burri, mirë po, nëse ndodhe dhe njëta për i grusë, pra betë do honë, edhe gruja shëndrodhë në gruën më të ligë, edhe më të keqën ditën e gjykimit, Do më honë, me një fjallë, bashkëshartët më të këshin, edhe më të leqë janë ata të cëllët, Allahu i ka leju që muafru deri, e, se cilën e ka leju muafru të sekretet e tjetrit, që mësë me mbajt sekret, edhe mësë me mbajt sekret, asgjë të njeri ndaj tjetrit, dhe pastaj kjo, ose kjo i merë sekretet edhe i shpërndon. Kjo është njeri ju majlik, që do tëtë se jeta e bashkërtve mbetet mes bashkërtve, dhe nuk bënd të futët dikush tjetër. Pra, me një fjalë, duhet të ruhet privatësia e jetës bashkërëture. Mosrujtja e soj, pasta e ko kostën, pasta e ko fakturë të lartë, e cila mund të rezultaj me kokëqarje, mund të rezultaj me probleme, me kacafytje, edhe mund të rezultaj edhe me ndonje. Pse? Sepse nuk është respektua jo hierarkia që e lipë Allah i lartësuar, është se sekretet të cilat Allahu ja lejoj burit me i pote e këte gruja, po dhe gruja të burit, me i rujtë dhe me i bojtë me zvejtë pavarësisht se qëfar mundet me ndodhë me styre. <coughs> Pas taj, në më thënë prej kësa e kuptojmë se s'ka distancë me zburët dhe grusë. Distancë nuk ka, mirë po me styre është dashuria edhe është mshira. Në dashuri me dash njëri tjetëri. Ndërsa mshirë, kjo më tepër është për burin që burin duhet të mshiraj më tepër gru. E, më dhe më gruja, dashuria duhet me qenë prej dyve, po dhe mshira prej dyve. Mirë po dashuria ma tepër duhet të, të jetë te gruaja për burrin, ndërsa te burri duhet të jetë më tepër mëshira për gruan dhe kështu bota i kombinimi edhe ruhet kjo afërsi e madhe, edhe ruhen sekretet e jetës bashkëtorë, sekretet sekreti më sekret që mundot me ekzistuar që Allah i lartësuat e ka leju mes bashkërtve që ka nuk i ka leju në mes të asë një grupi tjetër të njerëzve, të asë një lidhje tjetër të njerëzve. <clears throat> Pastaj taj njerëzit e hujë, kur futet në mes e bashërtve, më tepër shkatërrojnë se sa përmisojnë. Më tepër largojnë probleme, më tepër sjellin probleme se sa që largojnë probleme. Pse? Sepse këta njerëz janë dy lloje. S'ka tretë. Lloji i parë njerëz që lë mirë, njerëz që na duan. Mirë po. Edhe pse na duan, nganjëherë nga afërsia që e kanë ndaj njerit bashkërt, ose lidhen që e kanë matej për me i mbashërt, mundët që kjo ndjenë pas taj me tërjeq këtë edhe mu pozicionu me polën që e dhe matej për shambull prindrit e nëmsës. Mundën, mundët me i kapa janë ndjenja e prindsis edhe mu pozicionu me, me, me vojzën e tyre pa e analizu mjë që kanë dhëtë problemi. Po edhe prindrit e burit, ose ona e burit, ose ona e grusë. Këta e njerëzit që lëmijen dhe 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 shanin. Bërsa njerëzit që lëmkeq, spritët, prej tyre e mirë. Do ata nuk as në esencë ata nuk futen në mes këtu për me përmisur diçka, as për me ruajt këtë lidhje ata futen për me e prish më tepër edhe me e rënu, me rënuat. Uh, <coughs> pra jeta bashkërtura është sekret në vejtë dhe sa më tepër që publikohet, sa më tepër që njerëzit e kuptojnë këtë, aqë më tepër rezikohet këtë. Dhe aqë me, me hopa më të shpejtë shkon drejtë rënimit edhe edhe prishës edhe ndarës. Kështu që duhet të kemi kujdes që njerëzit të mos futen në e, në mes bashortëve. Fëndon mes bashortët mos lejojnë me i futat atë, po, po edhe njerëzit e mirë të mos futen atë. Sepse është çasti lidhje që nuk pranojnë, nuk pranojnë njerëz të huaj pas në një rast kur vije momenti i ndarjes ose pak para ndarjes. En kët rast Allah thotë ndërhyni. Ndërhyni çka? Distancën e cila është krijuar mes bashkëshortëve, ndërhyni nëse ka mundsi dikush, edhe ka vullnet edhe dëshirë që me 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 hiq kët distancë mes tyre, ndërhyni edhe afrani. Thotë Allah i lartësuar, ë uh, nëse keni frikë se do të ndahen, atëherë dërgoni një njerëz të urtë edhe për gjukatës nga familja e burit, edhe një njëri të urt, edhe për gjukatës nga familja e burit, edhe le të mundohen ata me jafru me zveti. Të man, kur ndërhyn këta, këta ndërhyn masi që të kryojt distanca, mes bashkërtve. Pastaj ta i njerës të urt, pastaj ta për me gjuku edhe me vendos, me vendos më të mirën për bashkërtët, ama kur e, vjen ndërhyre, për ytje kjo ndërhyrja, ma mund pas si të kryojt distanca. Por ndërhyn s'ka distanca mes tyre, mos Ma më mos me hyn me styre, por ndryshe e rreth tyre sfrish kum me me qendru, mirë po me styre <coughs> me styre mos tenta me me ndërhy. Pastaj edhe qëllim mirët, edhe qëllim keqët, të cilët dëshirojnë me dëshirë ose pa dëshirë me ufut fut mes bashkëshortëve, të dy palët janë të padëshiruara. Qëllim i keqit po dihet. Ata në esencë nuk kanë ardhur për me rregullu. Ata kanë ardhur për me prish diçka ata kanë edhe nëse vin në formën e këshilltarit. Edhe në nëse vin në formën e dashamirit, ata vinë me shkatrrua dhe me rrënuar. Kështu që s'kan vend ata hiç, s'duhet më u bó vend. Po edhe që në mirë gjithashtu ata nuk e kanë vendin e tyre këtu. Kjo sepse është fush, nuk është fush e tyre. Nuk është fush e tyre. Fush e tyre bëhet nëse krijohet distanca mes mes zhavorëve. Mirë, po kur ndërhyen për jashtë edhe i treguohet ë burrit se gruaja nuk është në nivel të detyrës, gruaja s'po përfil, përfill, gruaja po të ose gruaja si thotë që burri po të më çmarrë po të provos, kjo është ndërhyrje. Kjo është ndërhyrje në distancën zero që po dojnë me largu me, me me me, rrit këtë distancë edhe me largu bashkërt nga njëri tjetri, qoftë me largu ndjenjat e tyre, qoftë me largu edhe zemrat e tyre, po edhe mundo përfundimisht. Ëh <coughs> këtu kisha me përmend një shembull interesant të cilin Freke Letzova. Është një shembull shumë i bukur se qysh femra e mirë ose gruaja e mirë bën sauber edhe i duron nga një herë edhe sjelljet jo të mira të burrit, vetëm e vetëm për të ruajtur diçka që është më e madhe, më e shtrëta, është familja dhe lidhja bashkërtura. Po dhe burri, i cili e bën të njëjtën, me vërtet është burri i madh, sikurse edhe gruaja është grua e madhe. Të regon në aj që në zërë këtë shambull, thot i, dy shok po besedoj njëri me tjetrin. Njerit që gjash më dvjet i ka vdej gruja. Edhe po i thot këshu kujti që gjash më dvjet jetoni vetëm, pëse s'po martu është Që gjash më dvjet i ka vdej gruja dhe s'martu është? Ndërsa i për leotër, i thot ku më martu e? S'moj mu me gjithë gruja. Nuk ka gruja se që e pas gruja me hashmë. Sko, nuk du mu më prish atë pëmjën e mirë. Edhe të kujtimet e mira nuk du mu mi rënu dhe kosh, së qysh mi ka ndërtuaj e gruja, e, që më ka vdekë para gjash më driteve, Së muj me mërë dhe kanë Edhe për të tja, që, që po të regoj se, që qysh u sila e gruja me mua, që ma nuk i ka lëra në rënd dhe tjetër me, me, me orë të une. Thot, një ditë, u fjallosën për diqka. Edhe unë rëzova, unë e buri për Unë rëzova edhe i tham gruas shko te familja jote. S'do më të po, për disa ditë. Pasi më kaloi në thot pas disa dite, shkoa vetëm e mor gruan. So u përmendova dhe shkoa me mor. Kur kur të rkasën der, del gruaja vet. Thot edhe për kundër nervozës që e kishte, edhe asoj që ja shkaktua, thot dule buzëshur, un përçafoj, përmallshëm edhe te veshim thafa, tha, nonës edhe babës i kum thon, që ti e nëllëtin edhe unë kam orë me nejtë me juve dheri sa të krejsh për ellëtimit nuk i kam të regu se që ka ndohë këshqimës si të regashti. Tëtë e ku gjojë mokës i grue? Ku gjojë mokës i grue që i runë kaqë shumë sekretet edhe nanës edhe babës dhe vetëm kjetërkanë? Edhe për ata pikresh dhe manë, kjo ka bo që 16 vjetë kjo me e përbalu vetëmin, ndoshtë e përbalen edhe dherin fund tjetës, mirë po nuk mundet me afrut d gruja e parë kalon lënë kuptimet, kujtime tepër të, të mira, tepër të, të bukura të cilat nuk don me i harru ose nuk don me sjell di kanë çfarë rënë. Andaj për ta ruajtur jetën bashkëtorë, për ta ruajtur bashkëshortin, po dhe ti për ta ruajtur bashkëshortin, jetoj jetën tënde vetëm me bashkëshortin tënd. Edhe ti të grua jetoj jetën tënde me bashkëshortin tënd. Të mirat i ndani bashkë, edhe të ligat, edhe të ertët i ndani bashkë me zvete, jeton e jetën me të, me gjërat e bukura dhe gjërat e idhta që i ka, sepse ajo është jeta e juaj, më së miri e bëni ju dy, më së miri e përmisoni ju dy, më së miri e rregulloni ju dy dhe as kusht tjetër nuk mundet me më rregullu më mirë se ju, po para prakisht mundohuni që mos më e prish, mos më shrregullu në jetën, po nëse ndodh ndonjë eksces ose ndonjë problem, atëherë prap jeni ju më më që e kryeni atë, që e largoni atë, që e rregulloni problemin dhe mos lejoni që dikush të futet mes jush sepse ka më shkatërruar më tepër sa që ka më rregullu, ka më sjell probleme më tepër sa që ka më largu, qoftë me dëshirë, qoftë pa dëshirë, qoftë me dije, qoftë pa dije.